Vaksinat që do të sigurojnë mbrojtje nga virusi COVID-19 ende nuk kanë mbritur në Shqipëri, por Ministria e Shëndetësisë po përgatit qendrat e vaksinimit. E para ndërto do të jetë në stadiumin e Air Albania në Tiranë, ndërse qendrat pasuese do të hape në Shkodër e Vlorë. Vaksinimi pritet të nisë brenda këti muaj, ndërsa të parët që do të amarin atë, janë stafi 4 spitaleve COVID, mjek dhe infermier. Vendet e shëndrimit për para se të bësh vaksinim, më vëllë që të rësa formularin, më pak dhjet, bëhet vaksinim, dhe është e nevojshme shëndrimi 30 minuta për parë se si shkon. Planifikojmë që çdo një orë të vaksinohen 60, do të edhe qka më shumë qytetarë. Doza e dytë e vaksinimit do të merret 21 ditë pas aplikimit të së parës. Për vaksinën e Pfizer-BioNTech, ne kemi kapacitetet për të pritur deri në 30.000 vaksina, pra jo vetëm për të për t'i bërë ato, por sepse për t'i bërë gjëja më ofertë më tej, por për çështjen e zinxhirit stokës, kemi siguruar kapacitetet frigorifike. Një pjesë nga 500.000 dozat e Pfizer që do të vinë në Shqipëri, do të dhurohen për stafin e spitalit COVID të Prishtinës. Në gjitha rastet ne fillojmë në javën e 3 janarit, por veç presojmë që do fillojmë më shpejt. E hëna e pare janarit shënoi 6 humbje jete dhe 185 raste të reja me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë raportoi për kryerjen e 1281 testimeve në të gjithë vendin.